Bonja dhe zotrin, ju përshëndes sërish, mirë se vini në rubrikën Opinion. Do të bisedojmë në këtë hapësirë të intervistës në lidhje me marrëveshjen e miratuar midis Shqipërisë dhe Italisë sa i takon emigrantëve. Bëhet fjalë për një miratim me 77 vota pro, 3 për të cilave ishin nga PDI-u. Për të biseduar kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtë për drejtë kreun e PDI-us Shpëtim Idrizi. Zoti Idrizi, mirëmbrëma, faleminderit shumë që jeni me ne. Faleminderit për ftesën. Shkënaqësi. Pse tre vota tuaja shkuan për këtë marrëveshje? Ka pasur në fakt shumë komente, ndoshta edhe të nxjerra nga konteksti, por dua një përgjigje në lidhje me këtë gjë. Pse tre votat e partisë suaj shkuan për marrëveshjen midis Shqipërisë dhe Italisë? Sigurisht që ishte një marrëveshje e rëndësishme në kuptimin e partnerëve strategjik dhe shumë të rëndësishëm që ka Shqipëria. Ka qenë një vendim politik, do thojë, e partisë PDS-i të Krinoritet, për arsye të thjeshtë sepse majoranca i kishte 74 votat për ta kaluar këtë marrëveshje, por ne morëm një vendim politik, do thojë edhe geopolitik, për të treguar që ne e konsiderojmë Italinë një partner shumë të rëndësishëm, një vend të cilët ne jemi shumë i njohës për gjithë përkrahjen historike që ka dhënë kashi Shqipërisë, por pse jo, edhe për të thënë që për Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, rruga drejt Europës nuk kalon nga Athina, nuk kalon nga Fredi Beleri, por kalon nga Roma, kalon nga Berlini, kalon nga Parisi, kalon nga Londra, kalon nga Washingtoni. Këto kanë qenë arsyet e qëndësishme që ne kemi votuar këtë projekt marrëveshje. Pra, PDI-ja nuk ka votuar ndonjëherë asnjë në Shqipëri të vinë iranianët, as afganët, as ujgurët. S'ka votuar ndonjëherë dhe ka qenë kundra për marrëveshjen e ujërave, për varrezat e ushtarëve grek, për rastin e Belerit apo për shumë çështje të tilla. Por ne mendojmë që Italia nuk është një rast që ne ta vendosim në kontekstin pozit-opozit, por është një partner i rëndësishëm strategjik për Shqipërinë. Nga pamja formale, për gjithë zëra që unë i kam dëgjuar, po, do të ndalemi edhe tek ato. Opozita nuk shprehu kundërshti, por fillimisht tha që do ta çojmë në gjykatën kushtetuese, sepse ajo e cila duke si paqartë ishte që kjo marrëveshje a ishte në përputhje me kushtetutën dhe me legjislacionin shqiptar, dhe sigurisht që pas vendimit të gjykatës kushtetuese që nuk kishte probleme kompatibiliteti midis kushtetutës dhe kësaj marrëveshje, në një farë mënyrë kishin rënë të gjitha ato problematike të thonë nga pikpamja formale dhe ligjore. A ka një mesazh kur thoni se kjo çështje ose marrëveshje të ndryshme nuk kalojnë fillimisht nga Athina, duke ju referuar këtu edhe çështjes Beleri, zoti Idrizi? Po padyshim që ka, sepse ju e dini shumë mirë që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet qen kryet herës, pra që kur përfol rreth 8-9 muaj para zgjedhjeve, un kam dalë, kam thënë që duket që po dëgjoheshin zëra që mund të ishte kandidat Fredi Beleri, dhe unë duke mos e menduar që dikush nga partitë politike mund të merrte guximin, iniciativën për të vënë një person të tillë, akoma më shumë kam theksuar faktin që po theksoj dhe sot që Fredis Beleris apo janë 7 emra që ka ky personazh, është një personazh me kërkesë shumë të madhe për çdo shqiptar. Është njeriu i cili është i akuzuar për masakrën e Shkopisë, ku janë vrarë dy ushtarë që sot janë dëshmorë të Atdheut. Madje ai është arrestuar dhe në Greqi për mbajtje palete pikërisht me armët që u gjetën në Peshkopi. Është personi i cili është dënuar nga gjykata e Vlorës me vendim të formës së prerë